Prej disa ditësh, tweetet sociale ja përfshin nga spekulime për një ndarje mes moderatores Luana Vjolca dhe partnerit e saj Krenar Çoçaj pas një lidhje 8 vjeçare. Ndërkohë që lajmi bëhet gjithnjë më përhapur nëpër media, Luana ka vazhduar të mbajë ndjesinë e saj të përditësuar në rrjetet sociale, duke ndar momente nga një udhëtim vajzash në Mykonos. Gjatë qëndrimit në ishujt grek, Luana ka shijuar kohën e saj duke u argëtuar me festat e famshme me muzikë që ky ishuj ofron. Megjithatë, si çdo pushim edhe fytyra i erdhi fundi. Sot Luana ndau një moment tjetër nëpër rrjetet sociale, këtë herë nga aeroporti i cili duket bosh. Ajo shoqëroi foton me mbishkrimin: "Më mirë me humb avionin se ment", duke treguar se ajo e ka humbur fluturimin e saj për në Shqipëri. Për informacionet e minutës së fundit, bëni subscribe kanalit Zona VIP.